Në këtë rast u cënua jeta, ku identifikuan të gjithë me jetën, dhe njëherë tjetër, zoti Meqe besoi mbrapa mbasi do ma plotësoj, kur bëi fjalë me lirinë. Pra në 90-ën u ngritën për lirinë, sot 30 vjet mbrapa u ngritën rinia për jetën. Pastaj, nëse kjo jetë mbrapa identifikohet me të gjithë piramidën që lidhet me të mirat e tjera, pabarazia, mlefi shpresës, shpresa e humbur, Rolling Hills, Long Hills, e që janë, këto pastaj janë gjithë pjesa tjetër e këti, e kësaj valvulës me presion, kësaj tenxheres me presion, ku fut, mbrënda, ajo është për thënë. Mendoj që nuk do tjetë shumë e gjatë kjo protest. Dhe me thënë, për mua, që sot pati një fike. Jam dhe akord me panon kur thot, protesta mbaroj dje në orën 6, edhe për mua, personalisht, protesta mbaroj dje në orën 6, me dorheqen, apo shkarkimin indirekt të zotit Leshaj. Për mua mbaroj këtu. Pastaj, dhe një gjë tjetër, një gjë që unë ndoshta do ma lejojnë edhe bashkëfolësit. Ardi Veliu është pasoj, le të themi, që është një kërkesë e pasojshme. Do jep dorëheqjen, do s'jep dorëheqjen, kjo është pjesë e strukturave të policisë.